Intervista e Teas është publikuar duke nisur nga arsyet e ndarjes me Beate. Teja ka pranuar se një ngjarje e ndodhur në Stamboll i ka dhënë fund lidhjes me Beartin. Teja e ka cilësuar këtë marrëdhënie si toksike. Subscribe kanalin Shqipëthy që të sillet reate fundet nga showbizi vendor. Faktin që Teja do të zbulon të gjithçka për ndarjen nga Beartin në aplikacionin e parë puthën që kushton vetëm 4 dolar. Djali nga Kosova nuk e priti fare mirë. Par mes një postimi në Instagram, Beartin tha se ndjet i zhgënjur nga veprimi i Tejas, sepse nuk e preste që ajo ta shiste as lehtë për vetëm 3.99 dolar. Erada e Beartit për të folur erdhi, dhe ai publikoi një video në Instagram ku tregonte arsyet e vërteta të ndarjes së bëjshme, teksa ju drejtonte Tejas publikisht. I menjëhershëm ka qenë reagimi i Tejas, e cila e ka quajtur hipokrizi të Beartit akuzat ndaj saj për përfitime personale. Ajo, 3.99, nuk është vetëm për mua, është e personit dhe e kompanis që ka aplikacionin. Është hipokrizi të më akuzosh për përfitime personale, kur je ti që bëre profilin privat për të marë followersa më tepër, dhe je ti që po përdor stilin e Arjan Lullit për të shantazhuar me countdown, gjithsesi, good luck, i është drejtuar Teja Beartit.